Shenja dhe zotëri, ju përshëndesim, ju ftojmë të ndiqni këtë edicion informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Mbi 60 punëtorë sezonale janë kthyer pas nga pala greke, shkak është bërë rezultati pozitiv I një prej emigrantëve më herët. Greqia mbyll kufirin me kapshticën, duke lejuar kalimin vetëm nga Kakavia. Certifikatat e lëshuara nga Shqipëria për imunitetin ndaj COVID-19 vazhdon të trajtohen me dyshim nga autoritetet greke. Athina njoftoi se ka kthyer pas rreth 60 udhëtar shqiptar, pasi disa prej tyre rezultonin të infektuar me koronavirus, ndryshe nga ç'tregonte rezultati I tamponit. Greqia ka kthyer pas 2 autobus nga Shqipëria, pasi disa udhëtar kanë rezultuar pozitiv me testin e COVID-19. Policia kufitare në Kakavi njoftoi se rreth 60 qytetar shqiptar dhe punëtor të tjerë sezonal po tentonin të hynin në territorin grek me qëllim pune në sektorin bujqësor të vendit. Edhe pse ishin të pajisur me një certifikat që provonte rezultati negativ të tamponit ndaj koronavirusit, testet e shpejta molekulare të kryera në teren zbuluan se ata rezultonin mbartës të infeksionit. Dëshmitë e tyre imunitare mësojnë se ishin lëshuar nga laborator të certifikuar në Shqipëri, por autoritetet greke edhe më herët kanë ngritur dyshime për vërtetësinë e tyre. Ditët e fundit janë shtuar numrat e të infektuarve që hyjnë në Greqi nga pikat e ndryshme kufitare. Athina ka bllokuar kufirin me Shqipërinë nga kapshtica, duke mundësuar vetëm lëvizjen nëpërmjet Kakavies për këmbësorët dhe automjetet nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 23. Vetë karantimi shtatëditor I personave është I detyrueshëm, përndryshe gjoba arrin në 5000 euro. Vendimet e autoriteteve greke do të aplikojnë të paktën deri në datën 4 dhjetor. Të dielën Greqia regjistroi bilanc ditor më të rënd që nga fillimi I pandemisë. 108 persona nuk I mbijetuan dot sëmundjes infektive. Në 24 orët e kaluara dhe gati 900 qytetar kanë humbur jetën brenda muajit, duke çuar mbi 1500 bilancin total të viktimave. Në Greqi prej javës qëndron në fuqi orari policor, por ekspertët po bëjnë thirrje që masat të shtrëngohen më shumë për të ndaluar pasojat fatale të koronavirusit në popullsi. Një grev 24 orashe në doganën greke do të ndërpres punën në Kakavi, nga data 24 nëntor, ora 7 deri në orën 7 datës 25 nëntor. Autoritetet e policisë greke në bazë të një njoftimi zyrtar që I kanë dërguar policisë kufitare Kakavi, sqarojnë se për shkak të grevës që do të zhvillohet nga punonjësit e doganës greke, do të ketë një ndërprerje të punës, duke filluar nga dita e nesërme, datë 24 nëntor, ora lokale greke 7 deri në orën 7 datës 25 nëntor. Sqarojmë se gjatë këtij arku kohor, si në hyrje dhe në dalje të doganës greke nuk do të lejohet kalimi I automjeteve, si motocikleta, autovetura, furgon që transportojnë qytetarë dhe kamion që transportojnë mallra. Përjashtim do të ketë vetëm për udhëtarët këmbësor. Kamionët që transportojnë mallra ushqimore që ruhen në kushte frigoriferike, kamionët që transportojnë kafshët e gjalla dhe automjetet për rast emergjente shëndetësore apo raste vdekjesh. Policia kufitare e Kakavies ju bën thirrje të gjithë qytetarëve që duan të udhëtojnë drejt Greqisë që gjatë këtij harku kohor të shmangin udhëtimin në drejtim të kësaj pike kalimi. 71 raste u konfirmuan, por burimet për Alpo Televizion thonë se rastet I përkasin 3 ditëve, që do të thotë mesatarisht rezultojnë pozitiv 20 persona në ditë. Opozita në vendin ton është teje të shqetësuar për rastet e shtuara të infektuarve në Gjirokastër. Statuset në Facebook dhe daljet publike të ish deputetëve vënë kujen se në Gjirokastër në ditë dalin pozitiv 70 e më shumë raste, por duke lënë pas propagandën, ish deputetët minimumi që duhet të bëjnë është të interesohen pranë drejtorive rajonale të shëndetësisë për shifrat reale. Në këtë kohë pandemie, të luash me jetën e njerëzve dhe të përfitosh politikisht është makabre. Referuar shifrave më të fundit të ditës së djeshme, ku Gjirokastra renditej e dyta pas Tiranës me 71 raste pozitive, njësia vendore e kujdesit shëndetësor sqaron se shifra 71 është për ditën 18, 19 dhe 20 nëntor, përgjigjet e të cilave vijnë në një ditë që do të thotë se mesatarisht konfirmojnë pozitiv në ditë 15 deri 20 persona. Duke marrë shkak nga rritje numrit të testimeve në qytetin e Gjirokastrës, kemi patur edhe një rritje të raste. Por kjo nuk do me thënë që Gjirokastra është më lartë se sa qytetet e tjera. Sepse në qëfëse do të vini re nga studimet që bëjmë në si shërbim, në të gjithë këto testimet që bëjmë dhe dalin përgjigjet e këtyre personave, janë përgjigjet e 3-4 ditëve të mbledhura bashkë. Po të marrësh një mesatare të këtyre, në qëfëse po të marrim rastin e djesh që ishin 71 testime, që ishin pozitiv, këto ishin që në datën 18. Ishin përgjigje datës 18, 19 dhe 20. Këto ishin përgjigje e tre datave dhe po t'i bjesh një mesatare I bje 15, maksimumi 20 pozitiv në ditë. Kështu që s'mund të themi që Gjirokastra është një nga qytetet me rrezikshmëri më të lartë. Qytetarët duhet të ndjekin me përpikmëri të gjitha udhëzimet e dhëna nga mjekët e familjes, të vetë karantinohen nëse janë pozitiv për 14 ditë dhe të tregojnë kujdes për veten, të afërmit dhe shoqërinë. Vetëm kështu mund të frenojnë përhapjen e COVID.
Kreu demokrat Lulzim Basha trazoi me deklaratën e tij shoqërinë shqiptare. Qytetarët thonë se gjithçka bëhet për të ardhur në pushtet. Përveç mjekve dhe institucioneve përkatëse në lidhje me akuzat, kreu demokrat Lulzim Basha për fshehjen e viktimave me Covid, reagime ka pasur dhe nga qytetarë të ndryshëm në Gjirokastër. Shumë prej tyre kritikojnë se Basha ka ngjallur panik, duke deklaruar se numri i viktimave është shumë herë më i lartë. Qytetarët thonë se të besueshme janë shifrat e qeverisë. Pa ka drejt fare ai zhurmëkaq. Po, ka shumë të drejtë. Nuk mund të bëhet, domethënë, të tilla manipulime me vdekjen. Është turpi më i madh që ekziston. Dhe jemi të vetmi që i bëjmë këto gjëra. Në vend që të diskutojmë për normalizimin e kësaj situate kaq të vështirë, merren me gjëra që nuk javlejnë. Të saktë jam, pse kush i ka të tjerat përveç qeverisë? Kush i ka të tjerat më të sakta? Kreu demokrat Lulzim Basha tmeroi pak ditë më parë opinionin publik shqiptar duke deklaruar se numri i vdekjeve nuk është ai që i jep Ministria e Shëndetësisë. Vetë mjekët janë në ballë të vijës së luftës kundër Covid. Kanë reaguar ashpër duke theksuar se është e turpshme që të luash me jetën e qytetarëve. Bashkia Gjirokastër në këtë kohë pandemie po ju gjendet pranë shtetasve në nevojë, duke ndihmuar të gjithë fëmijët nga 0 deri në 12 vjeç me medikamentet falas. Bashkia e Gjirokastrës për të ardhur në ndihmë banorëve në nevojë për gjithë fëmijët nga 0 deri 12 vjeç mbulon koston e medikamenteve në bazë të receptës së mjekut. Në mbështetje të shtresave në nevojë, drejtoresha e shërbimit social në Bashkinë Gjirokastër, Albana Allushaj, thotë se janë disa kategori përfituese. Atëherë nisur nga fakti se ne ndodhemi në një sezon ku edhe virozat janë më të pranishme, por edhe për shkak të pandemisë, Bashkia e Gjirokastrës me fondin social u ka ardhur në ndihmë familjeve dhe kategorive në nevojë duke bërë edhe mundësimin e medikamenteve falas për të gjithë fëmijët të cilët i përkasin në grup moshës nga 0 deri në 12 vjeç. Kategoritë përfituese janë të gjithë ata fëmijë, familjet e cilëve trajtohen në skemën e ndihmës ekonomike, janë fëmijët të cilët trajtohen në skemën si fëmijë me aftësi ndryshe, janë gjithë ata fëmijë me status jetimi, fëmijë të vendosur në kujdestari alternative, fëmijët prindrit e të cilëve janë përfitues të urdhrit të mbrojtjes, pra kjo kategori përfiton për gjitha fatin kush të shtrirë urdhrin mbrojtjes, janë edhe të gjitha ta fëmijët të cilët vinë nga komunitetet rom dhe egjiptian, por edhe rastet të cilat menaxhohen nga njësia e mbrojtjes së fëmijëve Bashkia Gjirokastër. Bashkia Gjirokastër ka mbështetur dhe vijon të mbështesë shtresat në nevojë dhe kategoritë të tjera të cilat disa prej shërbimeve i marrin falas. Edhe kjo nis ju vjen në ndihmë këtyre familjeve për të reduktuar kostot në kohë pandemie. Ish deputeti Tritan Sheu ka deklaruar se në Gjirokastër nuk po merren masa për të përballuar fluksin e të prekurve me Covid. Ish deputeti i Partisë Demokratike Tritan Sheu në një dalje për mediat në Gjirokastër ka ngritur disa akuza në lidhje me menaxhimin e situatës së Covid. Ai u ka kërkuar organeve ligj zbatuese të hetojnë sipas të rastet e shtuara në Gjirokastër. Se nuk ndjek dot as kontaktet, po nuk identifikove të rastet. Dhe po nuk ndjek prap, po nuk diagnostikove ato, nuk i mikon dot. Në mënyrë normale, racionale dhe përshtatshme, pra situata përkeqësohet. Përveç kësaj që domosdoshme që në Gjirokastër të implementohet me një politikë depistimi masiv serologjik me testet serologjike të shpejta për mijëra qytetarë. Gjirokastra duhet konsideruar dhe duhet trajtuar dhe duhet proklamuar si zonë e rrezikut të veçantë. Të janë të dhënat. Të janë të dhënat dhe shifët epidemiologjike. Dhe kjo kërkon që këto masa të merren më njëherë, pa u vonuar, se për gjendja do thellohet. Nga ana tjetër është e domosdoshme. Fillimi më njëherëshëm i rimbursimit të gjitha shpenzimeve ambulatore të pacientëve të Gjirokastrës. Këtu kemi një dëm të madh që është krijuar qytetarëve të Gjirokastrës nga kjo qeveri, nga kjo qeverisje. Dëmi duhet paguar. Qytetarët e Gjirokastrës të rimbursohen, jo vetëm thjesht për medikamentet që marrin ambulatorisht, por dhe për analizat që bëjnë në laboratorit private, sepse laboratorit shëtërojnë e dhënë me PPP, për ekzaminimin e imazhërike që bëjnë, për oksigenin që sigurojnë, pra duhet detyrimisht rimbursimin plot. Gjirokastra duhet trajtuar si një zonë e veçantë. Nga ana tjetër, është e pafalshme që spitali i Gjirokastrës të vazhdojë të qëndrojë mbyllur për ta pacientë. Janë të shumtë të smurët nga Gjirokastra që çojnë në Tiranë. Padyshim, në këtë moment presioni psikologjik mbi ta, tensioni mbi ta,
shpenzimet ekonomike mbi ta janë shumë të larta se nëse ky mikim do sigurohej këtu në spitalin Rajnal të Gjirokastrës për gjithë qarkun e Gjirokastrës. Pse spitali Rajnal të Gjirokastrës akoma vazhdon të jetë mbyllur? Deklaratat e Tritan Sheut bien totalisht ndesh me realitetin në Gjirokastër, ku sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë, vendi ynë tashmë po kalon fazën e dytë të COVID-19. Më herët komiteti teknik vendosi që universiteti të vinte me mësimin online, ndërsa shkollat do të vijonin procesin mësimor pasi janë marrë masat për zvendësimin e mësuesve. Tashmë do të vazhdojmë me një blok lajmesh nga bota. Vaksina anti-Covid mund të shpërndahet në Europë duke nisur nga mesi i muajit dhjetor. Lajmin e dha vetë shefi ekzekutiv i BioNTech pas njoftimit se vaksina e Pfizer dhe BioNTech mund të ofrojë një mbrojtje deri në 95% nga virusi COVID-19. Ai theksoi se gjithçka varet edhe nga kërkesat që do të merren në lidhje me vaksinën. Nëse bëjmë llogari optimiste në Europë, vaksina mund të aprovohet në gjysmën e dytë të muajit dhjetor. Do të varet nga kërkesat që do të marrin dhe nëse kushtet do të jenë plotësuar. Në Shtetet e Bashkuara aprovimi është i mundur në fund të gjysmës së parë të dhjetorit. Ne kemi vëzhguar 95% mbrojtje nga sëmundja. U shpre Ugur Sahin, shefi ekzekutiv i BioNTech. Sakaj zyrtarët e kompanitë private janë të gatshme të shpërndajnë vaksinën. Nga kjo e njëjte, nxënësit në gjithë New Yorkun do të zhvillojnë online mësimin nga shtëpitë e tyre. Kryebashkiaku Bill de Blasio vendosi mbylljen e të gjithë shkollave për shkak të shifrave të larta të infektimeve me nxënësve. Shkollat do të qëndrojnë të mbyllura, të paktën deri pas 26 nëntorit, festës së ditës së falënderimeve. Askush nuk është i gëzuar për këtë vendim. Ishte diçka që duhet ndërmarr, por ne kemi qëllim të rikthehemi normalitetit sa më shpejt të jetë e mundur. Vendimi u mbështet edhe nga guvernatori i shtetit federal të New York, Andrew Cuomo, i cili tha se shkollat rendinte me zvatrave kryesore të përhapjes së koronavirusit. Në qytetin e New Yorkut. Shumë shtete federale amerikane kanë aplikuar gjatë gjithë periudhës së pandemisë mbylljen e fatshkurtër të shkollave, pasi këto institucione grumbullojnë në mënyrë të pashmangshme numrin më të lartë të personave. Bilanci italian i pandemisë sot ka treguar të dhëna në kundërshtim me njëra tjetrën. Nga një anë janë rritur rastet e të infektuarve, 36176 kundër 34282 të 24 orëve më parë. Por numri i viktimave ka pësuar fatmirësisht rënje të dukshme, 653 nga 753 të ditës së kaluar. Në rënje edhe raporti i rëndësishëm, pozitivitetet tampon që tashmë është 14.4%. Janë rreth 17.000 të shëruarit të rinj dhe rreth 500.000 ato në total. Lombardia mbetet rajoni dukshëm i goditur me 7.453 raste e duke ndjekur nga Piemonte me 5.329, Veneto 3.753 dhe Kampania 3.334. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditën e sotme, ne ju urojmë një mbrëmje të këndshme.